është një vepër e cila do ta intrigojë zakonisht publikun dhe unë them që ndoshta duhet vinë dy tre herë ta shohin sepse ka shtresa mbi shtresa mbi shtresa të cilat ofrojnë mundësi edhe herën e parë, edhe herën e dytë, edhe herën e tretë për të nxjerrë gjëra të reja nga shfaqja. Dhe të përjetohet ndryshe. Ndërkohë që Ermira ti je në rolin e Salomes. Unë jam në rolin e Salomes. Ti të ka rënë kjo. Unë jam në rolin e Salomes. Një dramë thellësisht psikologjike që besoj edhe për ty vetë përjetimi i emocioneve ka qenë i fortë apo jo? Ka qenë është do të jetë shumë i fortë. Jemi në një fazë provash ku jemi çdo ditë ndryshe. Pasi mbarojmë një provë, komplimentojmë njëri tjetrin, sot ishte kështu, sot ishte kështu, dhe emocionet tona asnjëherë nuk janë të një llojta. Do të thënë është një trazim i brendshëm që kam përshtypje nuk është se vazhdon vetëm unë, të paktën nuk jam aq profesioniste sa të vazhdoj procesi i provave vetëm kur jam në skenë. Do të thënë gjëja më ndjek gjatë gjithë kohës. Është një punë e vështirë. Është një nga sa kohë keni që përgatiteni? Kemi një sekret shtetëror. Që nga data 4 mars. Që përgatitemi, që nuk është dhe ai shumë, megjithatë është punuar shumë gjatë, duke punuar nga 7-8 orë në ditë gjatë gjithë kohës. Është një rol që nuk mund t'ja hedhësh duke bërë një punë teknike. Domethënë gjëja është pak më e fortë, janë ca komplikacione shumë forta që duhen përjetuar shumë fort. Teknika nuk të shpëton kësaj rrade. Okej. Okay. Jo. Ndërkohë në momentin që themi dhe diskutojmë një vepër e cila është shumë e pëlqyer nga regjisorët ndryshëm për ta vënë në skenë, ka një lloj dyfish përgjegjësish perceptimi që ka mund të paktën, sesa në krahasim kur vë në skenë dhe vë përpara publikut një shfaqje e cila mund të jetë shumë e mirë, po njerëzit nuk janë shumë mësuar. Edhe vet artistët nuk e kanë patur shumë në dorë, nuk e kanë dëgjuar shumë, nuk e kanë rrahur veshin me këtë pjesë apo edhe syrin njëkohësisht. Duket sikur shtohet përgjegjësia kur kemi të bëjmë me një vepër të madhe dhe të pëlqyer për t'u vënë edhe në skena tjera teatrore, apo jo? Për vet aktorin që ngjiten në skenë, se ai merr qoftë dorë rukitjen, qoftë edhe kritikat e para i merr ai. Mendoj që përgjegjësia kryesore fillon me regjisorin e veprës, sepse është shumë kollaj në rastin kur vepra është vepër e papar, vepër e panjohur. Në e papar jo në konceptin shqiptar të sa i papar që je, po e pa shikuar, e pa punuar, e pa ngjitur në skenë më përpara. Sepse ti mund të eksperimentosh me atë vepër për herë të parë dhe çdo shije që do të lihet mbrapa kësaj vepre do të jetë një vepër, do të jetë një shije e momentit të parë dhe është e papërsëritshme. Ndërkohë që i dyti që vjen rradh ka një sfidë përpara sepse tashmë është lëvruar diçka dhe duhet që të cilë diçka të re. Pavarësisht nga kjo, regjisori Shakaluga është nga ata regjisorët cilët përkundër një kaste të caktuar regjisorësh që janë edhe kryefjalë, edhe kallëzues, edhe kundërinor në fjali, lë kryefjalë veprën artistike, materialin dramatik, ble kallëzues aktorin, cili vepron në skenë, edhe vetë është kundërinori që i jep përcaktimin fjalisë që do të ndërtoj. Më fal, pa dashur të ndërpres, e ka menduar të trajtoj në mënyrën klasike si ka ndodhur me vënien e kësaj vepre apo do të Kjo është çështja. Unë dua të them që si regjisor më sa e njoh unë për tre vepra që ne kemi punuar së bashku këtu në Tiranë, ka një estetikë caktuar. Dhe kjo estetikë e tij nuk mund të futet nëpër kallëpe. Dhe për shembull po diskutonin për vënien e tjera të kësaj vepre jashtë rreth rrotullës Shqipërisë dhe pikërisht kjo bën diferencën, bën dallimin në qoftë në konceptin e formës edhe qoftë në konceptin edhe të mesazhit që do të japi vepra në fund. Mënyra se si ishte ai gjërat në drejtimin qoftë filozofik, sepse është një vepër e cila përmban edhe skandalin brenda, ka skandalin politik, ka skandalin diplomatik, ka skandalin seksual, ka një qasje me religjionin në gjithë këtë, domethënë. Që gjithmonë intrigues. Edhe është një përplasje shumë intriguese. Ndërkohë kam përshtypjen një nga eksperiencat më të mira gjatë kohës që punon për një shfaqje është edhe atmosfera që krijohet me koleg, me cilët herë mund të kesh patur eksperiencat më parashme, herë jo. Edhe përmendim gjithashtu bashkë me ju interpretojnë Ylka Mujo, Ervin Beleri, Alessia Xhemalaj, Emiliano Bufazi, Ermir Hoxha e tjerë. Ka një lloj ndihme që jepet në këtë rast, sëmos për vepra të rëndësishme, të mëdha dhe të vështira, jo vetëm nga regjisori, por edhe nga kolegët dhe për Ermir më shumë, meqense je relativisht më e re në moshë.
Kolegët i kemi shumë të mirë. Si shah kemi... njëri kolegët, dhe më shah njëri kolegët. Kemi fatë që kemi të nderuar Rënyl Kamujo, ndim shumë e madhe, profesionale, gjithashtu dhe Ervin Belerin, për mua është hera e dytë që luaj me të dy këta aktor, edhe me Alertin është hera e dytë që interpretoj. Sa aktorët janë emotiv përgjithsisht, mendoj unë që janë emotiv, mund ta kemi të gabim. Ama janë emotiv. Po, kur vijem në vendin tuaj, sëmës kur kam përball një emra të rëndësishëm, si për shembull përmendë Yl Kamujin dhe le të qëndrojmë aty. Unë do stepesha një sekond, nuk sigur nuk do isha 100% unë. Çfarë tipike ti për shembull? Nuk stepem sepse e shoh si Herodjen, e cila është im e më dhe unë mund ta manipuloj si të dua si personazh. Unë jam Salomea, kështu që bëj ligjin në këtë pikë. Megjithatë Ylka është një person që ty nuk të vë fare në siklet dhe ti mund ta trajtosh si mikesh, mund të pish kafe, si shoqe. Do të thënë ne kemi dhomën tonë në teatr, kemi ato 5 minuta. Te teatri eksperimental Kujtim Sva i Vogli që është aty ku ka qenë dhe shpresoj të jetë aty gjithmonë. Sepse janë kushte shumë të mira, kemi dhoma personale, çdo gjë okay. Dhe me Ylkën kemi ato thashë themet tona në 10 minuta, vetëm është një marrëdhënie. Një atmosferë shumë e mirë, okay. Shumë e mirë. Përveç kësaj, çfarë bën të mirë atmosferën? Domethënë teatri kombëtar eksperimental ka treguar në kohë që është vërtet një lloj jump start, një lloj katalizatori edhe për aktorët e rinj. Edhe sidomos në këtë rast duhet thënë që përzierja e brezave dhe eksperiencave, Ylka është absolutisht një ikon, është profesionalizëm i padiskutueshëm, por pastaj pas Ylkës mund të themi që pothuaj një brez jemi unë dhe Ervin Bejleri, pastaj është Eri këtu, pastaj janë plot djemë të tjerë, të cilët janë djemë fare të rinj që janë aty, përfitojnë qoftë nga eksperiencë e Erit, qoftë nga ajo pak eksperiencë që kam unë, apo qoftë edhe nga profesionalizmi i Ylkës. Dhe kjo e bën që tjetë edhe freskët vepre njëkohësisht, sepse është energji totalisht rinore në pjesën më të madhe të saj, por nga ana tjetër ka dhe këto elementet të shtuara, si për shumë prezenca e një figurës si Ylka Mujo, që normal. Na jep garanci krah të gjithëve. Ndërkohë që ka një pikë kulmore Salomea në shfaqje, është valla e 7 vellove. Nuk e dim si është menduar, si do të sillet, kush e ka bërë koreografinë. Koreograf është Donald Martini, të cilin e falenderoj shumë sepse un jam pak natyrë kapricioze. Edhe jam pak, jo po këtë nuk e bëj, jo po këtë. Donaldi është mjaft i duruar, është profesionist. 7 vellot, ne edhe kur bëjmë dasma, duke u referuar në kohën tonë, edhe kur bëjmë dasma kemi vello. Kjo është ka tre analiza të ndryshme. E para është më përpara nuset vinin vellot sepse mund t'i rrëmbenin. E dyta është duhet të mbanin larg syrin e kesh. Dhe e treta është momentin që nusja vë vello dhe bashkëshorti ja heq. Bashkëshorti tregon dominancë, tregon pushtet ndaj nuses. Momentin që nusja e heq vetë vellon, në atë moment ajo tregon pavarësinë totale që ka ndaj mashkullit.